Google Classroom është një faqe interneti në të cilën do të mund të gjeni të gjitha detyrat dhe kërkesat e dhëna nga mësuesi ose mësuesja juaj. Në këtë faqe ju do të mund të plotësoni këto detyra, mund t'ia dërgoni mësuesit tuaj dhe mund të komunikoni me të çdo pyetje që mund të keni. Sot ne do të mësojmë si të përdorim Google Classroom dhe çfarë mund të bëjmë me të, si mund të dërgojmë detyra tek mësuesi dhe si mund të komunikojmë me mësuesit në lidhje me pyetjet që kemi. Ka dy mënyra të mundshme për të hapur faqen e Google Classroom. Mënyra e parë është duke shkuar direkt tek adresa e internetit e shkruar këtu. Dhe duke plotësuar formën me emrin e dhënë dhe me fjalë kalimin. Pasi të kemi plotësuar formën, duhet të përzgjedhim dhe të shohim simbolin e Google Classroom. Kjo do të na drejtojë tek faqja kryesore e Google Classroom. Mënyra e dytë për të shkuar tek Google Classroom është të shkojmë tek Google dhe të kërkojmë faqen e classroom.google.com në internet. Kjo do të na drejtojë tek faqja direkte e kryesore e Google Classroom. Pasi të kemi hapur këtë faqe, ne do të shohim se do të na kërkojë të futim adresën e emailit, e cila është emaili i shkollës dhe fjalkalimin e tij. Të dyja mënyrat e mësipërme do të na çojnë në faqen kryesore të Google Classroom. Le të mësojmë më shumë se çfarë dhe si mund të shkojmë dhe të bëjmë në Google Classroom. Kjo është faqja e nxënësit në Google Classroom. Për nxënësit e shkollave 8 vjeçare dhe të mesme, do të ketë kuadrate të veçanta për çdo lëndë të dhënë në shkollë. Në qoftë se jeni në shkollën 8 vjeçare, nga klasa e 6 deri në klasën e 8, dhe në shkollën e mesme nga klasa e 9 deri në klasën e 12, ju do të shihni kuadratet e veçanta për secilën nga lëndët e ndjekura në shkollë. Për nxënësit e shkollave fillore, ju do të shihni vetëm një klasë dhe vetëm një kuadrat. Le të shohim shembullin e një klase ku unë jam nxënës. Do të fillojmë duke shkuar tek titulli i kësaj klase dhe duke shtypur atë për ta hapur këtë klasë. Ne do të shohim 3 pjesë të kësaj klase. Pjesa e parë është stream ose ngarkesa, pjesa e dytë është classwork ose detyrat e klasës, dhe pjesa e tretë është people ose pjesëtarët e kësaj klase. Ne do të fillojmë me faqen stream ose me faqen e ngarkesave. Në të do të shohim të gjitha njoftimet e postuara nga mësuesi. Për të kompletuar detyrat e klasës. Në të do të shohim detyrat e klasës për të parë se çfarë duhet të plotësojmë. Në ngarkesë ose stream, mësuesi mund të shkruajë njoftime për nxënësit. Në ngarkesë, nxënësi mund të shkruajë mesazhe për mësuesit dhe nxënësit e tjerë të klasës. Çdo mesazh i shkruar në këtë faqe do të mund të shikohet nga të gjithë pjesëtarët e klasës. Tani do të vazhdojmë në pjesën tjetër, detyrat e klasës ose classwork. Këtu do të shohim të gjitha detyrat e klasës. Për të parë kërkesat e detyrave, do të shkojmë tek titulli i detyrës dhe do t'i hapim ato. Ne mund të shohim në këtë pjesë të gjitha materialet ndihmëse që mësuesi ka dhënë për ne për të kompletuar këto detyra.
Kur të jeni gati për të kompletuar këto detyra, do të shkoni tek titulli i detyrave dhe do t'i hapni ato. Në këto detyra do të gjeni drejtimet dhe kërkesat. Dhe materialet për të plotësuar këto detyra. Në këtë detyrë, mësuesi ka postuar një kopje të faqes së ushtrimeve që unë duhet të plotësoj. Kur unë të shtyp në këtë detyrë, do të hapet faqja dhe unë do të plotësoj ushtrimet e dhëna. Çdo ndryshim që unë do të bëj, do të ruhet automatikisht në faqe dhe unë mund t'i rikthehem këtyre detyrave sa herë që të duhet. Në këtë pjesë, unë do të mund të shtoj materiale për detyrat e dhëna dhe kur t'i jem gati për dhe t'i kem mbaruar këto detyra, do të mund t'i kthej tek mësuesi duke shtypur turn in. Asnjëherë mos harroni të shtypni turn in me qëllim që mësuesi të shohë detyrat e plotësuara. Në qoftë se unë bëj një gabim, unë mund ta rikthej detyrën dhe ta korrigjoj atë duke shtypur unsubmit. Butoni i rikthimit do të jetë i dukshëm në qoftë se mësuesi nuk e ka kthyer detyrën tek unë. Përfundimisht, në këtë pjesë ju mund të shkruani një mesazh për mësuesin, në qoftë se dëshironi. Unë mund të kthehem në këtë faqe për të parë mesazhet e përgjigjes të cilat mësuesi mund të ketë shkruar për mua. Tani do të mund të shohim disa detyra të tjera të postuara nga mësuesi. Për t'i parë ato, do të shkojmë tek emri i klasës dhe detyrat e klasës. Këtu mësuesi ka shkruar një pyetje të cilës unë duhet i përgjigjem. Do të shkoj tek titulli dhe do të shoh këtë pyetje. Unë mund t'i përgjigjem kësaj pyetje këtu, direkt. Këtu mund të shkruaj mësuesit një mesazh privat ose një mesazh për të gjithë klasën. Në qoftë se do të shkruaj një mesazh për të gjithë klasën, çdo nxënës i kësaj klase mund ta shohë këtë mesazh. Pasi t'i jem përgjigjur pyetjes, do t'ja dërgoj këtë përgjigje mësuesit duke shtypur turn in. Mos harroni ta shtypni këtë buton, ndryshe mësuesi nuk mund të shohë punën tuaj. Në disa raste mësuesi mund të vendosë këtu diçka për të parë ose diçka për të lexuar, e cila mund të jetë e shoqëruar për detyrën e të cilën unë duhet të plotësoj. Në këto raste, pasi të keni parë videon ose pasi keni lexuar pjesën e dhënë, shtypni detyrë e mbaruar ose mark as done. Në qoftë se unë dua të shoh notën e dhënë nga mësuesi për një detyrë të përfunduar, do të shkoj tek titulli i detyrës. Dhe do ta shtyp atë. Në anën e djathtë të ekranit do të shoh notën e dhënë nga mësuesi. Në këtë detyrë, unë kam marrë 85 nga 100 pikët e mundshme. Në disa raste, mësuesi mund t'i japë një notë numerike, por në raste të tjera mund të thotë thjesht që detyra është e përfunduar. Për të rikthyer tek faqja e klasës,
ju mund të shkoni tek emri i klasës në anën e majtë të ekranit. Pjesa e fundit është ajo e anëtarëve të klasës ose pjesëtarëve të klasës. Dhe këtu do të mund të shikoni mësuesin dhe nxënësit e tjerë. Këtu mund t'i dërgoj email mësuesit dhe duke shtypur tek zarfi, dhe kjo do të hapë një email për një dritare emaili për të shkruar një email tek mësuesi. Përfundimisht, për të rikthyer tek klaset e tjera, do të shtyp tek 3 vijat në anën e majtë të ekranit. Këtu do të shoh të gjitha klasat në të cilat unë jam nxënës. Këtu do të shoh emrin e klasës dhe në qoftë se shtyp atë, do të më çojë tek materialet e kësaj klase. Ky ishte një shembull i shkurtër se si mund të përdorim Google Classroom si nxënës. Tani është radha juaj për ta përdorur atë.